Jemi në piesën e dytë të Studio Live, fillimisht duhet të njohim titujt dhe pas do kalojmë menjëherë te një çështje e aktualitetit të ditës. Do flasim për studentët e mjekësisë të cilët kanë protestuar ditën e sotme në kuvendin e Shqipërisë, i cili do të votojë atë iniciativë që ka ardhur nga qeveria që bën të detyrueshme për të gjithë ata studentë që përfundojnë studimet për mjekësi të qëndrojnë në Shqipëri për të paktën 5 vitet e para nga dita që përfundojnë studimet. Dhe pikërisht kjo ka shkaktuar debate, ka shkaktuar edhe reagime edhe protesta nga studentët e mjekësisë, të cilët po vazhdojnë të protestojnë, do ta çojnë edhe këtë iniciativë kundër ligjit nëse do të miratohet ditën e sotme në gjykatën kushtetues, do t'i kemi ata vetëm pas pak, por fillimisht dua të ndjekim titujt. Një makinë e djegur është gjetur në zonën e Gjadrit në Lezhë dhe dyshimet e para janë se mund të jetë makina me të cilën lëvizin autorët që vranë Nikolin Lekstakaj në Balldre. Brenda saj është konstatuar edhe një armë që mund të jetë përdorur gjatë krimit, ndërsa ishte denoncuar e vjedhur më herët. Një ditë pas vendimit të KE-s që pezulloi fondet e programit i Pardë 2 për bujqësin, ministrja Krivsa tha në kuvend se hetimi administrativ është i vjetër dhe se është ndërprer vetëm pagesa e fundit, por deputetja Jorida Tabaku e quajti damk turpi shqetësimin për fondet e i Pardë për bujqësin që e ngriti në 10 orë të vitit kaluar. Ardian Leka, avokati i Klodian Zotos, i shpallur në kërkim për inceratorët, tha në gjykatë se nuk beson të procesi i rregullt ndaj klientit të tij. Sipas tij, Zoto ofroi konsulencë juridike për djegësin dhe po i bëhet një gjyq publik. Për çështjen Ahmeta, avokati tha se vendimet për inceratorët u miratuan nga qeveria dhe jo nga ministra të posaçëm. Në Tiranë dhe në disa qytete janë ngritur tenda shëndetësore për qytetarët të hapura nga ora 10 e mëngjesit deri në orën 6 të pasdites, kur konsiderohet orari i pikut të nxehtit. Urgjencat janë përballur me fluks sipas temperaturave të larta, kryesisht pacientë me probleme kardiake. Në Durrës po ndërtohet i pari parkim publik që pritet të japi zgjidhje trafikut, sidomos gjatë periudhës së plazhit. Me gjysmë miliardi lek, parkimi me disa kate do të jetë gati në prillin e vitit që vjen, ndërsa çmimi biletave pritet të përcaktohet nga Këshilli Bashkiak.